Në rrugën Vëllezërit Frashëri në Shkodër po zhvillohet një ndërhyrje e rëndësishme infrastrukturore për rikualifikimin urban të bllokut të pallateve, me financim nga Bashkia Shkodër. Vlera e investimit kap shifrën e 20 milionë lekë, ndërsa punimet pritet të përfundojnë brenda muajit qershor. Sipas teknikut të punimeve, Vitor Gaci, procesi ka avancuar në mënyrë të kënaqshme dhe aktualisht ndodhet në fazën e shtrimit të trotuareve. Ai konfirmon se ndërhyrja po realizohet sipas standardeve bashkëkohore. Punimet po ecin normalisht, jena mrena parametër kohës, sepse kjo ka me maru në fund qershorit. Nga ky projekt përfitojnë tre çifte pallatesh, siç e shihni janë rreth 2700 metra katror që po shtrohen, filloi shtrimi me pllakë, Mandej janë sinjalistika këto punë përmbyllëse. Me fjalë është në proces të mbylljes punimeve. Para ndërhyrjes, banorët përballeshin me vështirësi serioze në lëvizje, duke kaluar mes baltës dhe ujërave të zeza për të hyrë në banesat e tyre. Ky projekt është një hap tjetër konkret drejt përmirësimit të infrastrukturës urbane dhe kushteve të jetesës në zonat e banuara të qytetit.